Shikues të nderuar, assalamu alaikum. Mirë se takohemi së bashku në emisionin Duke Kërkuar Përgjigje. Kam derin që sot me mua në studio për të parën herë është Hoxh Azem Bardhoshi nga Tirana, i cili na nderoi dhe është këtu për t'ju dhënë përgjigje pyetjeve tuaja të dërguara në pyetje@csivisks.com. Hoxh, assalamu alaikum dhe mirë se erdhe. Aleikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mirësevgjetëm. Gjithë. Faleminderit. Hoxh, do të fillojmë njëherë me pyetjen e parë që na ka dërguar një shikues i cili brengoset, thotë punoj në minimarket si depoist ku ka edhe alkool. Mundohem të largohem, po nganjëherë nuk po mundem, po më duhet t'i prek edhe pse më kanë lejuar të falem gjatë orarit të punës. Sa e kam haram prekjen e alkoolit kur jam i obliguar nëse nuk kam zgjidhje tjetër për mos ta prekur? Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam. E këshillojmë vllajin që interesohet për përgjigjen e kësaj pyetje, që të mundohet të largohet prekjes së alkoolit. Nëse nuk mundet, atëherë të vazhdoj në këtë punë përderisa të mundsohet gjetja një pune tjetër që është larg prej kësaj, sepse ai i cili e mban alkoolin, ai që e pi, ai që e zin, ai që shërben, ai që rrin me ato që pi, ai që e blen, ai që shet, pra krejt këto kategori ka përmend profeti sallallahu alaihi wasallam se këto janë prej atyre që i përfshin mallkimi. Prandaj e këshilloj vllain që nëse nuk mundet ti shmanget ti gjunahu, atëherë të përpiqet të gjej një punë tjetër. Pra të vazhdojnë në atë punë përderisa gjej një punë tjetër, por nëse i shmanget asaj pune, atëherë mund të vazhdojë. A konsiderohet kjo si mëkat nëse ai e prek? Normal që konsiderohet si mëkat, patjetër. Atëherë do të vazhdojmë një pyetje tjetër, thotë selam alejkum. Allahu di më së miri. Selam alejkum Hoxh, thotë pata një pyetje, a mund t'i themi personit i cili në thojza ka shkruar beson se një njeriu ka preardhje prej majmunit, që ai me këtë ka bërë shirk Allahut? Apo ai ka bërë mëkat, si mund ta quajmë këtë njeri? Ky ka bërë shirk, ka bërë kufër, sepse jo një besimtar që nuk mund besoj më në një teori, ai nuk është teori, ai është një prall ose një broçkull. Teoria e evolucionit nuk është nuk qëndron në asnjë aspekt më sot edhe vetë shkencëtarët perëndimore kanë hedh poshtë ata, madje këto zbulimet e reja që nuk kanë qenë kohën e Darwinit, siç është kodi gjenetik, është ADN-a, pra këto gjëra që janë zbuluar sot në kohën e sotshme e kanë hedhë me fjalë, nuk bëhet fjalë më, kjo është një prallë, kupton, një mashtrim i pastër, edhe është turpa, kupton, që jo një musliman, po edhe një tjetër njeri me fjalën që s'ka lidhje as me fe, nuk mund të besojë më në një prallë, domethënë kjo është një thjesht një prallë. Për sa i përket gjykimit të personit që beson në të, a ka bërë ai mohim të Zotit, po ai bën mohim të Zotit, sepse Zoti na ka informuar ne për prejardhjen e njeriu, edhe ajo është prej Dheu. E ka krijuar njeriu Ademin, njeriu në parë. Ne i dim me fjalë prejardhjen krejt besimtarët muslimanët e din prejardhjen e njeriu. Po kështu edhe fetet e tjera kret me një fjalë, ne në këtë pajtohemi me fjalën e përputhën të gjitha që prejardhja e gjithë njerëzve është nga Ademi dhe Ademin Zoti e krijoi nga balta. Pa njëri që një person që beson kështu ka mohuar Zotin, ka mohuar Kur'anin, pra ka mohuar fenë. Ky është mos besimtar nëse beson një teori të tillë. Po, çfarë sjellje duhet të kenë njerëzit ndaj këtij? Duhet të shkëputen nga ai apo që të mundohen të sjellin argumentet fetare që ta vinë? Normalisht që duhet të sjellin argumente fetare dhe argumente shkencore sot shqyrë Zotit janë të shumta. Njerëz pra prej shkencëtarëve të cilët nuk kanë lidhje fare me Islamin, kanë sjell argumente të mjaftueshme
që në mënyrë kategorike hedhin poshtë një teori të tillë. Nuk është teori, kjo është turp të thuhet teori, më kjo është prallë. Sepse sot është zbuluar me fjala ADN-ja që nuk mund ketë evolim të gjallësave, ai njeriu ashtu siç ka qenë fillimisht njeriu është njeriu, pavarësisht me fjalë për ngjasimit që mund ketë me fjalë në formë në paraqitjen e jashtme me disa kafsh siç janë shimpanzet apo ë, por sa ato kanë kodin gjenetik të tyre, njeriu ka ty, peshku ka të vetën, zogu të vetën e më radh. Pra këto gjëra sot janë të qarta, shumë të qarta, jo më për një besimtar, po edhe për njerëzit e rëndomt. Madje në disa vende kjo as nuk studiohet më si teori, apo se është turp. Është turp më që kjo të merret si material për të studiuar. A mendoni se kjo është një teori e kotë që tek ne, tek në shkollat tona akoma fëmijëve u mësohet kjo? Po nuk ka dyshim që kjo është e kotë dhe unë nuk e di se çfarë qëllimesh kanë që akoma e mbajnë të gjallë këtë një gjë që ka vdekë, ka mbaruar, është e mbaruar. Pra është turpi kohës që kjo akoma me fjalë të studiohet në përshkolla. Kur është një sepse është më shumë e çuditshme. Në një anë studiohet teoria e Darwinit që flet për evolimin e gjërave, në anën tjetër është kodi gjenetik. Është ADN-ja që është krejtë e kundërta e kësaj, mi fjalë është e kundërta e kësaj. Pra kjo është me studiu dy gjëra të kundërta, u kupton që bien katërsiprisht ndesh me njëra tjetrën. E unë çuditem si akoma me fjalë mbajnë, nuk e di çfarë. Normalisht ato kanë synimet e veta që ta largojnë njeriu, na kupton, nga Zoti se normal që njeriu kur kupton se prej ardhja që ka prej Ademit a.s., Ademin e ka kriju o Zoti, e ka kriju për një qëllim e më radh, e kura prej ardhja në njeriu do të bënin prej majmunit, e majmuni prej, pra me fjalë materja, evolimi i materjes si pas asaj që përmendet në teorinë asaj, kjo e cvesh njeriu, njeriu thjesht është një material, e cvesh nga morali, nga sjellja, nga njerëzit ndiku, atë gjitha gjërat e tjera, pra thjesht një material, e kupton, gjë materiale, pa ndjenja, pa gjëra. Pra që këto janë çështje të sot të mbaruara, të përfunduara, e kupton. Po normalisht ato kanë synimet e veta, edhe ndaj akoma me fjalë ato e fusin, po ndërkohë kanë futur edhe gjën tjetër që po vetë me fjalë me atë zbulimet e reja tani që ato nuk mundi fshehen ato, që janë kodi gjenetik, që është prej fillimit njeriut, po kështu prej fillimit të kafshëve, ajo kafsha majmuni, po atë kod gjenetik që ka, kupton, edhe shpendët, po kështu dhe peshit e më radh. Pra këto janë gjëra të cilat janë shumë të qarta, edhe është çudi që akoma me fjalë për fat keq kjo studiohet akoma nga fëmijët tonë për shkolla. Dhe të vazhdojmë tani të ndrojmë teme që pyetjet janë të ndryshme. Thotë është e lejuar të shkohet në gjuma me veshje sportive? Ne nuk mund themi që është e ndaluar me shku për gjuma me veshje sportive, por duhet të theksojmë diçka këtu që dita gjuma është një ditë e shënuar për besimtarët. Ajo është festa javore. Besimtarët duhet mundohet në këtë ditë të dalë me paraqitje sa më të bukur, të rlahet, të vesh rrobat, madje nëse do të kishte mundësi, të kishte një paltesha specifike enkas për ditën e xhuma ose kur shkojnë në xhami. Madje për këtë rekomandon edhe Uzimi i Profetit sallallahu alaihi wasallam. Po nëse nuk ishte e mundur ajo, paktën rroba me fjalë që të jenë serioze, duket se është një ditë feste. E njëri unë ditën e fest normalisht që mundohet përpiqet që dalë sa më bukur, sa më këndshëm, të parfumoset, lahet, rregullohet. Kjo, ne nuk mund të themi që është ndalume, por kjo është më e mira, kjo është. A duhet pasur parasysh që ato veshje të mos jenë të ngushta, pra të ngjitura për të? Patjetër, edhe kjo duhet shikohet jo vetëm me fjalë ajo sportive, por edhe veshjet e tjera, rrobat e tjera duhet të jenë ajo të bollshme, të gjera, rroba serioze që të karakterizohet muslimani si musliman me to. Mos të jenë rroba që unë kam vret disa nga vëllezrit, ato zoti i shpërblej shumë mirë që vinë për xhamia, marrin pjesë. Por kur shkon atje me marr avdes, atje me zi ngren këmbët për të marr avdes nga ngushtësia. Bile ka disa nga dietarët që edhe enda me fjalë ton namazi i këtij personi është i papranueshëm. Nëse rroba është në fjalë që të përshkon që duken
ijet e trupit e duket në format e trupit, në që tjente e ngjitur në bas trupit. Pra duhet që të besimtari në mos po del para Zotit. E ne du të kemi parasysh se është sundusi, është mbreti gjithësis, mbreti universit, është Allah subhanahu wa ta'ala. Ne kur do dalim para një personalitetit mall, mundohemi të rregullohemi, të dalim sa më serioz, sepse po paraqitemi para Zotit, po dalim para Zotit. Me një duhet mundohet të dalë në formën më të bukur, më të bukur të mundshme, se po dalim para Zotit. Pra duhet më përpjek në këtë aspekt, kemi mangësi faktikisht, po duhet më këshilu vazhdimisht vëllezërit që ata ta kenë parasysh këtë gjë. Sepse kjo është edhe pjesë e njeriu me shikon ajo çështja e përkushtimit në mas fillon që shpara se të futesh ti në mas. Ë? Pra së pari të sjellësh mendje që po del para Zotit. Pastaj tek veshja, se dhe kjo është pjesë. E kur ti del me fjalë siç je atje në punë atë, bam nga puna atje dallimi nuk është, ama kur ti qysh tek veshja, tek rregullimi, pastaj tek mendimi, jo direkt duke los, duke qesh, duke bredh, ose duke punu, pa asnjë lloj mendimi, bam erdhi namazi. Ama kur ti auton përgatitesh nga ana shpirtërore para se të futesh, do bëhet që ky namaz të jetë vërtet qetësi, rehati, prehje shpirtërore për njeriu. Derisa profeti sallallahu alajhi wasallam çishë ka konsideruar namazin qetësi. I ka thon Bilalit radiyallahu ta'ala anhu, o Bilal, na qetëson nime namazin. Të paktën janë brengat qetësimet tona sot, vuajtjet shpirtërore, të shumta janë. Mirë po, duke qenë se ne nuk e bëjmë atë namazin ashtu të përkushtuar tamam, nuk e ndjem qetësinë e duhur. Edhe nuk e gjejmë qetësinë e duhur atje tek namazi, që mezi të presim të vinë koha namazit për të falë namaz. E nëse ne, prandaj, unë i këshiloj vëllezërit, me që doli çështja nga rrobat me fjalë tek kjo, i këshiloj që të shfrytëzojnë literaturë që fletë lidhur me përkushtimin në namaz. E nëse ata do të arrinë që të ndjenë atë shijen e namazit, namazi ka një shije të veçantë, atë qetësinë shpirtërore, atë kënaqësinë, do të shikosh ato mezi presin të vinë koha tjetër. Mezi do apresin kohën tjetër. E sidomos në këtë kohë që brenga, stresi, i ka lodh njerëzit, i ka mbyt. Besimtarët kanë një tjetër gjendje shpirtërore, për shkak se ata futen në namaz, qetësohen ato i qetëson shpirtërisht. Përmendet Allahu. Namazi është forma më e lartë e përmendjes së Allahut subhanahu wa taala. E përmendja Allahut i qetëson zemrat, largon shejtanin. Sa ai cili se përmend Allahun, ai ka një shejtan. Si që thotë Allahu Azze o Gjell, nuk kajid lehu shejtanën, fëhua lehu karin, pra atoj qili shmanget për mendjes Allahu subhanu ta'ala, do të kitë një shejtan i cili nuk i ndahat kur. Imagino së farë vepron shejtani me zemrën e robit, kuraj nuk i ndahat ati. E shkatron, nga ana psikologjike, nga gjitha aspektet. E ai cili e përmend Allahun, ala bi dhikri Allahi tatma'innul qulub, vërtet me përmendjen e Zotit, qetësohen zemrat. E namazi është forma më e lartë e përmendjes ku në të përmendet Zoti. Kështu që njeriu duhet faktikisht të përpiqet maksimum të përkushtohet namaz. E të lexoj tani elhamdullahu ka edhe materiale që të ndihmojnë se si të përkushtohet namaz. Me sa di unë është edhe një libër 33 shkaqet që të ndihmojnë për kushtimin e namazit. Duket se është botuar një libër i tillë shqip, e të përpiqen të rinj ta lexojnë këtë e me lejen e Zotit të arrin atë që kërkohet për namazit. Atëherë do të vazhdojmë me një pyetje tjetër. Thotë, a është haram për një djalë musliman besimtar që i fal 5 kohë të namazit të shikoj një vajzë me vite të dashurohet në të, dhe ajo gjithashtu të dashurohet pas disa viteve, ja kthen shpinën dhe merr një tjetër, pasi e shtin të dashurohet. Si është puna e tij pasi ka pasur mundësi të marrë atë vajzë?
A du të thotë që nuk ka qenë fat të bashkohen dhe a ka gjuna që nuk e ka marrë atë? Këtu ka disa pyetje. Në fakt, e para është ajo që ka një kohë shumë të gjatë që ata janë pa me njëri tjetrin, janë dashuru me njëri tjetrin. Pastaj është ana tjetër me fjalë që a ka gjuna që është ndarë pasi ata janë dashuru. Pastaj është e fundit që a nuk ka qenë fat. Ka gjuna që ai ka vazhduar një kohë të gjatë duke shikuar, duke u dashuru me ta. Islam nuk është kundra pamjes. Ato duhet të shikohen me njëri tjetrin, me fjalë dy persona që do të duhen, kanë qëllime serioze për të lidhë me njëri tjetrin. Mirë po kjo duhet të jetë në kufi të ngushtë. Sepse ja ku ka shku çështja me këtë çift. Pra ato kanë kaluar një kohë të gjatë, janë dashuruar një kohë të gjatë dhe në fund kanë përfunduar me fjalë secili ka pa çështjen e vet. Pra kjo nuk ka dyshim që është një rrugë e ndalume, prandaj feja islame ka vënë kufi, ka përcaktuar forma dhe mënyra të përshtatshme dhe të dobishme në lidhje me sistemimin e marrëdhënieve ndërmjet njerëzve. E nëse njerëzit do të përmbahen aty do të shkojnë jeta për bukuri. Mirë, po kush kërkon këto norma, ja si shkojnë punët. Pra, nëse ata fillimisht pra do të kishin pa njëri tjetrin, do të ishin dakord parimisht për t'ia kërkuar dorën njëri tjetrit, do të ndërmerren hapa të duhura që do të ishte kërkimi tek familja e vajzës, e pasi të ishin pajtuar prindit e saj, atëherë të bënin aktin e martesës, mbaronte puna. Mirë po ata, kjo ka qenë në mënyrë rrugës, si më thon, ha? Edhe kjo ka ngel rrugës, sikur se thot ai në fund. Pra kjo është, nuk lejohet për një besimtar të veprojë në këtë lloj forme. Absolutisht. Në këtë pjesë që thotë, nuk ka qenë fat që të bashkohen. Nuk ka dyshim që nuk ka qenë fat. Që po ne flasim një fjalë që fillimisht, parimisht kjo është një lidhje jo e rregullt. Sipas normave të Islamit, kjo është një lidhje jo e rregullt. Pastaj nuk ka dyshim që ajo nuk ka qenë fat. Nuk ka qenë përcaktuar nga Zoti për të realizuar një bashkim i tillë me fjalë me martesë, siç është martesa e rregullt. Pastaj kam mëkat që nuk kam marrë atë. Mëkati është qysh në fillim. Pastaj normalisht ka shkuar, pastaj ka degeneruar deri pastaj në prishjen e kësaj. Mirë po, në qoftë se njëri nga palët, për shembull, djali, pasi ka kaluar një këtë kohë në gjuna, pendohet ke Zoti. Edhe normalisht kur pendohet ke Zoti, kjo ka qenë haram, ajo që është bën para se ata të ky të pendohej. Atëherë mund të zgjidhet me fjalë atë që ka zgjedh, që një femër e tillë nuk vlen për, nuk është e denjë, sepse kjo që ka pranuar të lidhet me një mashkull pa dijenin e prindërve, edhe të kalonte një kohë gjatë kështu, kjo nuk është femër e denjë. Edhe lënia e saj nuk ka ndonjë problem. Kur ai uzohet në fe, edhe të marr një vajzë që është tamam e denjë për martesë, për ta pasur atë nënën dhe edukatorën e fëmijëve të tij. Pastaj me një pyetje tjetër thotë se e kam parë në ëndër Kiametin, a mund të më sqaroni se çfarë do thotë kjo? Për sa i përket kësaj, normalisht unë nuk komentoj ëndra, po them diçka të përgjithshme lidhur me këtë. Një person erdhi tek profeti sallallahu alaihi wasallam dhe pyeti meta sa'a, kur do të bëhet Kiameti. Profeti sallallahu alaihi wasallam i tha, çfarë ke përgatitur për ta? Pra Kiameti do të bëhet kurdo që të bëhet, po ti çfarë ke përgatitur? Se Kiameti për njeriu është vdekja, po vdiq, për atë është bërë Kiameti. Atë për atë pasaj është bota tjetër. Vazhdojnë çështja e varrit edhe ato që janë pas varrit.
ndoshta kjo është një shenjë që ky person të zgjohet, të punoj për kohën pas kiametit, pra të thres mendjes, të përkushtohet Allahut subhanahu wa taala, sepse kjo është një tmerr. Kiameti është tmerr. Edhe kur njeriu normalisht shikon gjëra të tilla, duhet i thras mendjes dhe të përkushtohet Zotit. Dhe Allahu di më së miri. Vazhdojmë me pyetjen e radhës. Selamu alejkum, desha një përgjigje në këtë pyetje. Nëse një njeri kur ndron jetë, nuk i mbyllen të dy sytë, një njeri mbetet i hapur. Desha të di pse dhe a është keq kjo? Jo, nuk ka në lidhje kjo për keq ose për mirë, por duhet kemi parasysh që të porsa vdekurit, menjëherë ti mbyllet goja, ti mbyllen sytë, pra ti rregullohen këto gjëra, me qëllim që të mos i mbeten ato hapur, sepse njeriu ndoshta i ngrin gjymtyrët, i ngrin pasi ndron jetë, pasi vdes, ai pastaj mund të ngrin ato dhe mbetet në mënyrë të shëmtuar, për shembull njërin sy hap, njërin mbyll, apo goja i mbetet hap. Pra këto gjëra duhet të kenë parasysh prej të afërmve të vdekurit, por jo se kanë një problem për të vdekurin, sepse ai në atë gjendje që është lënë ashtu ka mbetë. A më në qovë sa ato do t'i mbyllin, që në fillim, ato do t'i ishin mbyllin. Ka raste kur thonë nëse sytë kanë mbetur të hapur, ka vdekur me mallin e ndo kujta. Si e komentoni ju këta, mund t'jetë ndo një bistytni kjo? Kjo është bistytni, sepse në fakt, çdo njeri në momentin e vdekjes, ai parcjell me shikimin e ti shpirtin. Kur i del shpirti, e parcjell me shikimin e ti. Pra vinë me lajket, shikon me lajket, çdo njeri para se të vdes, para se të vdes ka për të parë me lajket engjëjt që do të vinë. Qofse është njeri i mirë, do të vinë engjëjt e mirë. Do t'ja marrin shpirtin me butësi, shumë butë, siç përmendet në fjalën e profetit sallallahu alajhi wasallam në hadithin e Bera ibn Azibit, që ka përmend formën se si ja marrin besimtarit dhe si ja marrin shpirtin jo besimtarit. Pra çdo person para se vdes ka për t'i pa engjëjt. Edhe ai e ngrin shikimin. Po të vrem çdo person ngrin shikimin, pra shikon në një vend. Pastaj kur i del shpirti e ndjek me sytë e tij shpirtin që e marrin engjëjt. Qof shpirti i mirë apo i keq, e njëjta është. Vetëm se shpirtin e mirë e marrin engjëjt që janë nxjerrin me butësi. Atë shpirtin e keq, të jo besimtarit, janë nxjerrin engjëj që janë të ashpër. Edhe janë marrin me lëndim, me mundim, siç përcaktohet, siç përmendet në fjalën e profetit sallallahu alaihi wasallam. Pra kjo nuk ka të bëjë me fjalë absolutisht me kjo është thjesht një bisytni, jo shikon kështu, shikon ashtu, s'ka të lidhje kjo. Atëherë, hoxhë nderuar, para se të vazhdojmë me pyetjet e tjera, ne do të bëjmë një pauzë pas që në çdo emision e bëjmë një gjë të tillë. Shikues të nderuar, ju vazhdoni të qëndroni me ne sepse ne do të kthehemi pas pak që të marrim përgjigje nga i ftuari ju lidhur me pyetjet tuaja. Qëndroni me ne. Të ndëruar, u rikthyem në studio për të vazhduar edhe më tej bisedën me të ftuarin ton, Hoxha Azem Bardoshin nga Tirana. Hoxha ndëruar, pyetja e radhës është kështu. Desha të di diçka rreth tarikatit Nakshibendi. A bëjnë shirka ata dhe çfarë dallimi kanë mes sufizmit dhe ehlusune wal jama në akide? Dhe një pyetje tjetër që vjen me këtë thot, edhe a bën të falemi pas një imami që ka deklaruar veten se i takon grupit sufist pra të këti tarikati. Alhamdulillahi, wa salatu wa salama ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam. Fillimisht do të kemi parasysh se Nakshibendit janë një grup, një sekt, prej sekteve të sufive, dhe këto sekte të sufive kanë që me thonë kanë gradë përsa i përket afërsis ose largësis nga rruga e drejt
ehlusën e olgjematit. Ka prej atyre që kanë shirkë të madhë, lusin të vdekurit, bëjnë tavaf, rotul vareve, presin kurban për to, kërkojnë ndim prej tyre. Nuk ka dyshim që këto, nëse këta janë deri në këtë shkallë, këto janë qafira. Mirë po ka të tjerë pastaj që nuk janë deri në këtë gradë. Kanë probleme, por nuk janë deri në këtë shkallë. Pra nuk lusin të vdekurit, nuk therin kurban për to, nuk bëjnë tavaf tek varët, po kanë disa devijime, kanë disa bidate, do të thosha, disa risi, të cilat nuk përbëjnë kufër, nuk përbëjnë mohim. Në qofë se janë të kësaj kategoria atëhere, këta janë ma afër ehlusun në vërgjematit. Pra kanë disa bidate, si që janë dhikri me gjemat, që e bëjnë ato rreth ashtu, duke përsërit një fjalë, me fjalë, një fjalë caktuar, bëjnë lloj-lloj karcime, shëgjëra, shakupta, nuk e di se ju ka rënë rasti që të shikoni prej tila gjërave, por nuk kanë shirkë dhe kufër. Mirë, por në qovë sa ta, ka prej tyre që beson me fjalë saj shehu i tarikas, me fjalë a i pari i grupit, a i ditë fshehtën, a i ka pushtet në univers, ma dje tek Zoti nuk mund të arrihet vetëm se në përmjet shehut, bile shehu besojnë a kupton se të fut në gjenete, të run nga zjarje, më rrallë, po tjenë se janë të kësaj kategorie besimet e tyre, nuk ka dyshim që këto janë kufër. Edhe ka prej nakshibendive që kanë të tilla besime. Ka prej tyre të tillë. Mirë po nuk mund themi që janë të gjithë të kësaj kategorie. Pra kjo varet. Qoftë se thash besojnë se shehu i tyre din të fshehtën, e ka pushtet në gjithësie, Zoti nuk bën pa pyet këtë. Pra gjërat kësaj natyre, atëherë Zoti na ruajt nuk lejohet as më fal pas atij. Këto nuk janë prej muslimanëve fare. Pra janë qafira. E në qovë se janë thjesht që është i bidati që e thash, atëherë ndryshon puna. Pra ndryshon qështë. Vazhdo me një pyetje tjetër, cila pak a shumë e përmendet në këtë përgjigje, thot a lejohet prerja e kurbanit për të vdekurin? Ndoshta pyetja këtu mund tjetë me dy qëllime. Pra mund tjetë qëllimi që a lejohet që të pritet kurbani me qëllim që shpërblimi i kurbani pritet për Zoti, po shpërblimi i këtij i kësaj vepre t'i kalojë një të vdekurit. Ka njerëz që veprojnë kështu. Kjo nuk ka gjë. Mund veprohet një gjë e tillë. Pra e pret një kurban për hir të Zotit, po shpërblimi i kësaj i kalon të vdekurit, babait, mamës, nënës, vllaj apo dikujt prej të afërmve. E kjo lejohet. Mirë po, në qofë se qëllimi është që a lejohet që të presë kurban për të vdekurin, pra për teqet, për tyrbet, për vendet të ashtu quajtura të shenjit e marad, kjo është i dhujtari, kjo është kufër. Se ka dhe prej atyre që veprojnë gjëra të tilla, kjo nuk lejohet absolutisht, kjo është kufër. Se është prerje, jo për Allahun. Pavarësisht ai mund thotë aty bismillah, ama e pret me fjalë për atë shehun, për atë të varrosurin, të teqës tyre, me qëllim të tillë, kjo është i dhujtari. Është një pyetje tjetër që ka të bëjë me kamatën, thotë çfarë bën kamatën kaq mëkat të madh sa ai që merr apo jep, atë konsiderohet se ka hyrë në luftë me Allahun. Nëse keni mundësi të na shpjegoni me metoda shkencore të natyrës ekonomike. Megjithse asnjëherë familja jonë nuk ka marr kamatë dhe as që ka ndërmend ta bëjë një gjë të tillë. Unë jam koreshtar, thotë, i dëgjoj disa argumente për te shpjegimeve fetare. Alhamdulillah që Zoti e paska ruajtur familjen tuaj nga marrja e kamatës. Kamata vërtet është
është një punë shumë e shëntume, është një gjuna shumë i madhë. Dhe sot, do dhite e fundit, janë dëshmitari më i mirë për pasojat e saj. Pra janë shtetet të tëra që rënohen. Pra shteti, krejt shteti rënohet për shkak të kamatës. Kemi Greqinë, problemet e Greqisë, deri njerëz të vrarë me radhë, thjesht për shkak të kamatës. Ka shtete të tjera të cilat ndoshta duhen breza të tëra, nuk mjafton brezi që është as i fëmijëve, as i fëmijëve të fëmijëve që të lajnë kamatat. Për shembull siç është Indonezia me radhë, to janë robër. Janë zhytë në kamata. Pra ajo në shtete të falimentume. Unë kam parasysh para një viti ose një vit e gjysë, kur u shpallë hëna e Zez, nëse ju kujtohet, kur ra banka me madhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, u konsideru si e hëna e Zez. Shkruajt në gazetarët, analizët e mëral, derisa unë njëherë mi kam ndjek disa emisione lidhur me çështjen e kamatës, e çfarë thoshte njëri në një kryartikull? Shkaku i shkatrimit ton është kamata e mallkuar. Kryartikull të një gazete në Amerikë. Pra pasojat e saj, po flasim në rang me fjalë shoqërisht, në rang shtetësh, janë po shikohet sot. Derisa po diskutohet me fjalë që ky rend është rend i falimentuar për shkak të kamatës. Edhe po diskutohet çfarë rendi do të zëvendësoj, sepse kjo është e falimentume për shkak të kamatës. Kjo në rrafshin thash qeverish, shtetesh, po kështu në aspektin shoqëror, ndërmjet individëve, ka pasojat më dha. Po kështu tek individi, vetë tek individi. Pra kamata ka pasoja ekonomike, ka pasoja shoqërore, ka pasoja morale, ka pasoja në të gjitha aspektet. Sepse kamata është frytëzimi i personit që është nevojë. Ai ka nevojë. Se më tepër që diskutohet lidhur me kamatën, është kamata e borxhit. Ka dhe lloje të tjera kamatash faktikisht, po kjo është më e përhapura dhe kjo është më e diskutuara. Po ka dhe të tjera faktikisht lloje kamatash. Ai ka nevojë, është në nevojë, në hall. Shfrytëzohet nevoja e tij, për t'i marrë ati mbi atë që jep, që të përfitosh nga nevoja e ti. Pra kjo e të vërtet e gjvesh personin që jep legët me kamat, që jep me kamat, malin me kamat, e gjvesh nga njerëzilliku, e gjvesh nga moralet, nga normat. Ky nuk mund tjetë njëri bamirës, që bamirësia, bashkëpunimi, toleranca, sjellja e mirë, falja, janë themele në një shoqëri islame. Muslimanët kështu duhet bashkëpunojnë me njëri tjetrin, mbi këto parime, mbi këto baza. Mirë po Kamataxhiu i ka shem këto. Ai është njëri pangopër. Ai nuk i intereson se po u bën padrejtësi të tjerëve, se është padrejtësi, ja marrësh aty për çfarë? Thjesht, se Kamata nuk ka gjë. Nuk është shkëmbim. Ajo është përfitimi një diçka e padrejtisht. Thjesht, pse ta vonoj nga koha, ose të mori për një farë nevoje që kishte ai, pastaj ti shfrytëzon nevojën e ti dhe i merë mbi ato që i ke dhonë. Më të epër nga ajo që i ke dhonë. Pastaj, bën diferencim përsa i përket shtresave të njerëzve. Deri sa njerëzit tani kanë arritë jenë dy shtresa. Shtresa e varfër dhe shtresa shumë e pasur. Një diferencim shumë i madh. Ndërmjet tyre dy shtresave, s'ka shtresë mesme. Pastaj nxit për moralet e shëmtuara. Sepse ai ka fituar parë pa djersë. Vetëm duke ndej, pa punë. Thjesht ka dhënë me kamat edhe shtohet pasuria pa llogari. Thjesht në këtë aspekt. Qëfa do të bëjë kënë njëri? Si dhimëzat parat, kjo shkon në Bizos, shkon në për vendet e pista,
Këta janë ata të cilët i veprojnë të punë. Kam ata gjinë. Pra kjo nxit edhe moralet e ulta tek njerëzit. Ka pastaj në aspektin shpirtëror. Kamata ka pasuja të mëdha dhe në aspektin shpirtëror. Ne si imam kemi taku shumë njerëz të cilët ankojnë gjendjen e rëndë shpirtërore që kanë për shkak të kamatave që kanë marrë. Kanë ngritë çmimet. Për shembull, përpara ne vërtet sot jetojmë më shumë lukse me radh, po gjendja shpirtërore është shumë më e rëndë se çka kanë atyre përpara, ato kanë qenë gjendje shumë të qetë shpirtërore. Sot sa janë shtuar vetvrasjet në mënyrë të frikshme. Pse? Stres. Ka marrë kamatën, ai ka bazuar në rrogën që do marr, u shkurtu vendi punës, mbeti, erdhi banka që ka marr kamatën, ja hoqi shtëpinë, iku mbeti te pa shtëpi. Plus pastaj duan vite të tëra, ndoshta 20 vjet për të bërë me shtëpi. Për para, vërtet kanë qenë kushtet më modeste, më thjeshta, por amaj për 3-4 muaj, për 5 muaj bëhej me shtëpi. Sot çmimet kanë shku në stratosferë, për shkak të kamatës. Se po mos bashkëpunoj, mos kishte bashkëpunimin ndërmjet njerëzve, mos ishte me kamatë, nuk do të kishin kur të lloj çmimesh. 50.000 euro, 100.000 euro, një hyrje. Pra krejt to janë pasurat e kamatës, shtrëngtimi i këtyre. Pastaj ka dhe problem tjetër, është problemi me fjali që e thash, me fjali diferencimi i shtresave të njerëzve. Po kjo bëna kupton që pasuria të bjerë në dorën e disa kamatagjinve, derisa botën sot e vërtisin, disa kamatagjin, një grush kamatagjin. Krejt ekonomin botërorë ato e komandojnë. E qa do bëjnë ato? Ullë ngrejt qmime si pas dëshirës, monopolizon gjërat, e ngrejt qmimin. E nëse do të ketë shtresat të ndryshme, pra ka të varfër, se kështu do t'jenë shoqërit njërzore, normalisht. Ka të mesatar, ka dhe të pasur, po atëhere aj mesatari do fus më lirë, aj që ka më shumë dhe aj do t'alirojë sepse po fillojnë të ngrihet ekonomia e këtij tjetrit, fillojnë, pastaj rregullohet ekonomia, gjendja e njerëzve. Ka pasoja të shumta, ka pasoja të shumta. Derisa Allahu Azza wa Jalla e ka përmend me fjalë ai që e merr kamatën, nuk ngrihet vetëm si ai i cili e ka zaptuar shejtani. E ka prek shejtani. Pra gjendjet shpirtërore të tyre njerëzve, mund thash që e kemi takuar, na kanë folur për gjendjet shpirtërore të tyre, dikush thotë nuk flet dot natën, dikush thotë kam një ngushtitje shpirtërore, çfarë ke? Kam kamat. Kam marrë me kamat. Pra vërtetohet tamam fjala e Allahut ose zotit tek këto njerëz. Vazhdojmë tani me vërtetë ajo ka pasojë, shqyr Zotit që Zoti ju ka rujt nga kjo, edhe qëndroni larg prej kësaj, nëse të kërkoni të jeni të qetë nga ana shpirtërore, po dhe kështu nga aspektet e tjera. Një pyetje tjetër thotë ku duhet të shikoj falësi gjatë namazit, gjatë kohës kur bën ruku? Të shikoj tek këmbët apo në vendin ku bie në sejdë? Në vendin ku bie në sejdë. Ktu është përmend ajo vend shikimi i namaz falësit. Pat aty ta përqendroj shikimin. Kurse kur rri ndenjur, atëherë shikon tek dora që bën shenjë. Nëse e haron sunetin e fundit të jacis dhe kur ngritemi natën të falim namaz në file, është më mirë që të falim këtë sunet të haruar apo të vazhdojmë e namazin në file? Ska, nuk ka gjë. Që sa e harohet, nuk falet me fjalë dy rekate që është para se të kenë gjumë, nuk ka gjë. Nuk ka gjë dhe nëse nuk e fal atëherë, nuk ka gjë. Po ta fal, mirë është, gjë e mirë është. Vazhdojmë një pyetje tjetër, thotë kam dëgjuar për pastrimin e dhëmbëve me misvak. A dëshiron të di se çfarë është kjo? Misvaku është rrënja e një drunri. Unë nuk di se mund të ketë rrënjë të këtyre, të kësaj, më fjalë lloj drunri këtu në vendet tona, por në vendet arabe është një drun, më tepër ndoshta nga India merret kjo.
faktikisht kjo është shumë e dobishme, përmban një lëndë që është shumë e dobishme për pastrimin e dhëmbëve, për ruajtjen e mishit të dhëmbëve, pra vërtet ka dobi të mëdha. Ndoshta me fjalë dobia atyre nuk diskutohet që është shumë më shëndetësor sesa përdorimi i furçave e pastave që kemi ne. Pra misvaku për sa i përket pastërtisë së dhëmbëve dhe ruajtjes së shëndetit është vërtet ok. Preferohet kjo të përdoret edhe nga aspekti fetar? Patyshim, kjo është sunet. Madje profeti sallallahu alajhi wasallam lidhur me misvakun ka thënë, nëse nuk do të vinte rënd umetit tim, do t'i kisha urdhëruar ata që ta përdorin misvakun. Edhe nëse do të urdhëronte, ajo atëherë bëhej detyrë. Pra kjo nuk kupton një dëshirë të madhe që pejgamberi alajhi wasallam. Normal që kjo është një dëshirë e madhe, kjo edhe nuk ka dyshim, kupton që sa më e theksuar të jetë një gjë, kjo padyshim që është akoma e dobishme, jo vetëm në këtë aspekt, por në të gjitha urdhrat. Sa më i rëndësishëm të jetë një urdhër fetar, aq më i dobishëm është për njerëzit. Po kështu tek ndalesat. Sa më i dëmshëm të jetë për njerëzit, aq më e theksuar është ndalesa e saj. Edhe kjo nuk ka dyshim që tregon për rëndësinë e madhe që ka kjo, për vlerën e madhe, për dobinë e madhe që ka kjo përdorimi i miswakut. Po thash që këtu kanë është një çik e rrallë, me fjalë ndoshta gjendet vetëm nëpër dyqanet që shesin libra fetare, nëpër librarit fetare, po ai që ka mundësi ta përdor është vërtet i dobishëm, është shumë i dobishëm. Ndërka që pyetja tjetër një sunet të fortë. Po. Ka të bëjë pyetja e radhës me alkoolin, thot a bën ta përdorim alkoolin për shërim, ka fjalën për dezinfektimin e varrës apo edhe për pirje ndonjëherë. Për sa i përket çështjes së alkoolit, duhet të kemi parasysh se alkoli që përdoret në farmaci nuk është ai alkoli që pihet, pra është alkol tjetër. Megjithatë ka gjëra të tjera të cilat e zëvendësojnë, ka lëndë të tjera kimike që përdoren në farmaci, për shembull është ujë distiluar, janë i oksigjenuar, me fjalë ujë oksigjenuar, janë disa lëndë të tjera të cilat e zëvendësojnë më së miri alkolin. Pra nëse zëvendësohet me të tjera, megjithsa është alkol farmaceutik. Por nëse ka mundësi që të kjo thjesht për pastrimin e plagëve. E për sa i përket pirjes, ajo është alkool dhe ajo është i ndaluar në mënyrë kategorike, nuk bëhet fjalë, po thash që edhe për përdorime të tjera, nëse është alkool që pihet edhe përdor për plagë, për gjëra, edhe kjo është haram, është ndaluar. Sepse Allahu Azza wa Jall, siç thot profeti sallallahu alaihi wasallam, nuk e ka bërë shërimin e njerëzve me ato gjëra që ai ka ndaluar. Që do të thot me fjalë, sa do që të pretendojnë dikush që kjo është e dobishme, kjo është nuk ka gjë tjetër më të mirë se kjo, jo, ka më të mirë. Ajo pse ne nuk ndoshta nuk e njohim, kjo është punë tjetër, ama nëse do të pyesim, qoftë edhe një doktor thjesht, që është i pandshëm në përgjigjen e tij, do të thot që ka gjëra shumë më të mira se alkooli për dezinfektim. Kurse për pirje, për ilaç, kjo është tallje më shumë se sa nuk ka një doktor të mirë fillt që të rekomandoj pirjen e alkoolit për shërim, absolutisht. Atëherë hoxhë, ai nuk është doktor. Të përmbyllim këtë emision me që dhe erdhi fundi, unë e kam bërë traditë që të pyes të ftuarit e mi se si ndihen, pra si keni qenë ju gjatë këtij emisioni, ju pëlqeu? Po shpresojmë prej Allahut që këto ne që përmendëm këto gjatë këto përgjigjet kanë qenë dobishme, të frytshme, edhe lutim Allahun që të na i fali mangësit dhe gjunahet dhe dobësit që kemi pas. Shpresoj që të ketë qenë një takim i dobishëm. Allah është përbleft. Allah është ndërroft. Shikues të nderuar, ishte ky hoxhë Azem Bardhoshi nga Tirana, me cilin trajtuam pyetjet tuaja të dërguara në pyetja qsevizkase.com, faqe kjo e cila vazhdon të jetë hapur për ju. Mos harroni të na shkruani, ndërsa ne do takohemi së bashku me lejen e Zotit javën që vjen. Deri atëherë, selam aleikum.